sin, me qëllim që kur të vim këtu erës tjetër, mos më pysni kush nga këta është nën hetim nga Spaku. Po Spaku të ketë bërë njoftimin, kam nën hetim këtë, këtë, këtë dhe këtë për këtë, për këtë, për këtë dhe për këtë. Se ne dimë se kush është, se se bën Spaku. Të lutem. Po le të pyes. Po le të morë Jon tani. Po le të flas. Po ky është problemi, bro. E di si më dukesh ndonjëherë, mua më ngjeci gozhdat e kajo, un kam buçin nga mbrapa, më dukesh ndonjëherë si ata Si ato ninjat japoneze, ai mjeshtri që stërvita ata bushit, që i kene për fusha me ato... fusha me oriz. Okej, cili nga këta politikan të ka bërë më shumë ose të ka kërcënuar, kur ti ke qenë në opozit? Ti ke zez. Po vetëm kjo, sulot ajo, sulot, ti e pas ke shumë. I ka bërë gjitha. I ka bërë gjitha? Bravo i qoftë. I ka bërë gjitha. Bravo i qoftë. Biles, unë kisha vrarë njërën e kisha e qjo, se shumë interesante. U qua njërën parlamentet dhe tha që, a i tha që rria tje në resht të dyta dhe tretë sa isha unë, ka vrarë njërës ta. Ka vrarë filanën, tha. Për kë për tje? I tha shumë nga vëndi, si e vrava, më vla? Ku e vrava? Jo, si e vrava. Tha, e morën, tha, nga shpia në katën e dytë, e në gjithë në katën e pesta dhe odhën nga katë i pesta. Odhën, tha, dhe ajo vdicë. I Po kishe gjetur një tjetër, i thash, më që peshon më shumë të sa unë, i thash, se ngret do një grua të rinë katë pesë, i thash, e ta marrë ta edhë, që, u shumë shumë i top, po ta marrë, i thash, e edhë. Nuk gjitë e do të vetë, se do të ngrije ti. Po kështu tha kjo. Nuk gjitë e do të vetë, se ti më ta ngrije, përshumë hajtje që klarë. Ore, po filmin e bën kjo, se bën ti. Andor të ashtë dhe rizor. Oke, nëse do ape Akademia e Barinve, cili prej këtyre, sepse unë në njerë këshu i shohë. Ti shikon vetëm këtë, po unë mendoj se ka dhe të tjerë. Oke, hëmë. Mendimi im, qëfëse do apë e Akademia...